Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell do t'i pres në takim sot ndaras presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrin Albin Kurti. Pas këtyre takimeve dy palëshe, është konfirmuar se shefi diplomacisë do të mbajë konferencë për media, ndërkohë nuk ka asgjë të konfirmuar nëse do të ketë takim tre palësh. Paraprakisht Borrell nëpërmjet një njoftimi në Twitter ka thënë se ky takim urgjent në Bruxelles është thirrur për të gjetur një rrugdalje për situatën e tensionuar. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës së shefit të politikës së jashtme të BE-s Josep Borrell, por se nuk flet me Kurtin në asnjë mënyrë. Biseda me të nuk ka kuptim. Ai na jep leksione për filozofin, pak për Demachin, pak për Marxin dhe kaq. Gjithçka tjetër ka të bëjë me persekutimin e serbëve dhe ligjëratat për çështjet e brendshme politike, tha Vučić. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se në Bruxelles do të ketë takim të dialogut të nivelit të lartë, që nënkupton se me ndërmjetësim të përfaqësuesit të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, do të ketë takim mes tij dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Kurti ka treguar se kërkesa e tij do të jetë lirimi i tre policëve kosovar të kidnapuar nga forcat serbe më 14 qershor brenda territorit të Kosovës. Do të insistoj për lirimin urgjent pa kushte të tre policëve të mbajtur peng nga Serbia, deeskalimin dhe normalizimin e marrëdhënieve, ka shkruar Kurti në Twitter. Këshilltari i lartë i Departamentit të Shtetit Derek Chollet është takuar me të dërguarin special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Chollet tha se në takimin me Lajçakun kanë biseduar për deeskalimin e situatës në Kosovë dhe rrugën e Ballkanit drejt BE-s. Paraprakisht Lajçak ka takuar edhe dy senatorët amerikan Chris Murphy dhe Chris Van Hollen. Lajçaku tha se senatorët po ndjekin me vëmendje të shtuar zhvillimet në Ballkanin Perëndimor. Në ndam të njëjtë vlerësim për situatën dhe ram dakord për nevojën e shpërshkallëzimit dhe rikthimit në dialog dhe normalizim, ka shkruar Lajçak në Twitter. Seanca e sot me plenare para partë të nisë në orën 10 ka filluar me gjysmë ore vones për shkak të mungesës së deputetëve. Për këtë ka reaguar kryetari i kuvendit Gleuk Konjufca, duke u bërë thirrje deputetëve që të vinë në sallë. Vetëm 46 deputet janë të praneshëm, ju lutem, thresni deputetet tuaj që të vinë më shpejt, sepse edhe ashtu gjithmonë jemi ashtu rolit kur po fillojnë seancat, për shkak të pranisë tuaj. Jo, unë jam shumë më herët në kuvend, po ju këqyri për televizorit, se nuk i takon kryetarit me ju prit juve. Kreu i AAK-s Ramush Haradinaj në seancën e sot me të kuvendit ka thënë se Kosova ka mbetur pa aleat duke humbur besimin e tyre. Haradinaj ka thënë se nuk beson të ketë deputet në kuvend që mund ta mohoj këtë gjë. Përkundër kësaj, Haradinaj ka thënë se të njëjtit vinë në seancë dhe sillen sikur nuk ka ndodhur asgjë. Ai ka hedhur kritika në drejtim të PDK-s dhe LDK-s duke i pyetur rreth hezitimit të tyre për të votuar mocionin e mosbesimit simit ndaj qeverisë Kurti. Pse ju lutna ka hezitime për mocion? Ku o problemi le të më dërgojnë ata që po hezitojnë për mocion? Ku e keni problemin të gjithë ju që hezitoni për mocion? A është e vërtit që kem hum besimin e qënë e ratë antike? A është e vërtit që kanë fillu në dëshkime dhe a është e vërtit që jem ka të pësohën? Pse bre s'po keni guxim me dalë që cini për vetive më po e votoj mocionin? Çka ka ndodhur te opozita, ju lutem? Ku e keni problemin, kolegë opozitar, PDK dhe LDK, që po menoni hala se kush përfiton për emocionin? Veç një përfitus është Kosova edhe interesi ynë. Unë nuk shoh më detyra zakonshme për veti në këtë parlament, derisa nuk deklaroj si ka hije. Pse se keni guxim?
Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka bërë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit pranë Departamentit Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë ndaj Dragisha Milenkovicit, i cili u arrestua dje në Graçanic në ndyshimin për krime lufte kundër popullsisë civile gjatë periudhës së luftës në Kosovë. Ndërkohë, ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla ka thënë se përgjegjësit e krimave të luftës në Kosovë duhet të vihen para drejtësisë. Ai ka reaguar pasi policia e Kosovës ka arrestuar Dragisha Milenkovicin në Graçanic në ndyshimin për krime kundër popullsisë civile. Policia e Kosovës ka njoftuar se përkohësisht është bllokuar rruga Prishtinë-Gjilan për shkak të protestës që është paralajmëruar nga serbët sot në Graçanic. Policia njofton se do ta drejtojë trafikun në këtë pjesë deri në përfundim të protestës. Nga ora 11:30 deri në përfundim të protestës do të drejtohet trafiku për automjetet që çarkullojnë nga Prishtina për në Gjilan dhe anasjelltas. Rruga kryesore në Graçanic nuk do të jetë çarkullueshme për trafik deri në përfundim të protestës. Andaj, për t'i përballuar sa më lehtë rrethanat që do të paraqiten në çarkullimin rrugor, kërkojmë ndihmën dhe mirëkuptimin e të gjithë pjesëmarrësve në trafik, thuhet në njoftimin e policisë. Serbët kanë protestuar edhe gjatë ditës së djeshme në Graçanic pas arrestimit të Dragisha Milenkovicit, i cili dyshohet për krimet e kryera gjatë periudhës së luftës në Kosovë. Është gjetur trupi pa jetë i një gruaje sot në liçenin akumulues në Mitrovic. Viktima raportohet se është e moshës rreth 56 vjeçare, ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Mitrovicës Avni Zahiti. Ai ka thënë se rasti është duke u hetuar si vdekje dyshimt. Rreth orës 7:30, policia ka pranuar informatën se në zonën e liçenit akumulues të lumit Ibër, është gjetur trupi i pa jetë i viktimës femër rreth 56 vjeçe. Me dhër të prokurorit, rasti është cilësuar vdekje dyshimt, ndërsa trupi pajeti i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion, ka thënë Zahiti. Një person është plagosur si pasojë të shtënave me armë zjarri sot rreth orës 4 në rrugën Lidhja e Pejës në Prishtinë. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti, e cila ka thënë se viktima është dërguar për trajtim mjekësor. Menjëherë pas marrjes së informatës, policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe i ka ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme që konsistojnë në hetimin e rrethanave të cilat e karakterizojnë ngjarjen. Hetuesit policor në koordinim me prokurorin po i ndërmarrin veprimet hetimore për identifikimin dhe arrestimin e personit apo personave të dyshuar për rastin, ka thënë Ahmeti.